Trashëgimtarët de familie Kapedanin në Durrës kanë fituar të drejtën një vetëm të kthimit të pronës së tyre në vilën numër 5, ku kalonte pushimet ish diktatori Hoxha, por edhe 124.000 dollar. E përdiqme Shqiptare.com, e cila ka investiguar prej kohësh mbi këtë çështje, ka zbuluar se veç vilës, familia duhet marrë edhe një shumë financiare prej 124.000 dollarësh. Kjo shumë vjen si rezultat i mbajtjes së vilës me qira nga periudha 1997 deri në maj të vitit 1998. Në fakt, edhe pse ky vendim i datës 15 qershor 99 prej shumë vitesh ka marrë formë të prerë, deri më sot nuk është arritur të ekzekutohet, qoftë nga përmbarimi shtetror apo edhe nga i privat. Kjo për faktin jo vetëm se konflikti për superpronën që ndodhet brenda rrethimit të rezidencave qeveritare në Durrës ruhet me ushtar të Gardës Republikës, por edhe sepse palët e këtij procesi, familja Kapedani, Drejtoria Shërbimeve Qeveritare dhe Ambasada Serbe, por dhe së fundi AKKP, janë përfshirë në një seri gjyqjesh të pafundëm, ku secili kundërshton njëri tjetrin. Mësohet se kjo shumë duhet ishte paguar nga Drejtoria Shërbimeve Qeveritare, por megjithse nga ana e përmbarimit privat i është bërë disa herë thirrje për ekzekutim vullnetar të pronës dhe shumës financiare, kjo drejtori sot e kësaj dite nuk ka kryer ekzekutimin e vendimit gjyqësor të 15 qershorit 99, por ka zgjedhur të fusë procesin në një seri gjyqesh pafund. Mësohet se nga ana e përmbarimit janë vendosur disa herë masa sekuestro të gjendjes së parave që kjo drejtori ka në banka, por sërish nuk është arritur të zgjidhet problemi i likuidimit të shumave financiare. Akoma më e vështirë për të ekzekutuar është marrja dhe administrimi i supervilës numër 5, që ndodhet në rezidencën qeveritare në Durrës. Pronësinë e vilës e kërkon shyqëri Kapedani dhe 8 familjarë të tjerë, të gjithë trashëgimtarë të Sulejman Kapedanit, kreu të një familje të pasur të Durrësit, pronare shumë trojeve, si dhe gjyshi Admir Kapedanit, i cili në vitin 95 ishte zëvendës ministër dhe kryetari i Partisë Demokratike të Durrësit, ku vendin e drejtonte Sali Berisha.